shkruan me robaze. Zakonisht është në traditën e PD-s që një ditë para protestave të lajmëruara përpiqet të mos i trem njerëzit e vet. Domethënë heq dorë nga thirrjet për dhunë dhe fokusohet më shumë tek objektivi i protestës. Zakonisht objektivi gjithmonë ka qenë lidhur me kryeministrin dhe turmat frymëzoheshin në sloganin të shporrim Fatosnanon, të shporrim Ilir Metën, të shporrim Edi Ramën. Kjo është era e parë që frymëzuesi i protestës Ali Berisha mbajti një orë fjalim kundër ambasadores së SBA-ve në Tiranë Yurikim, si dhe ambasadorit të Mbretërisë së Bashkuar Alastair King Smith. Të dyja akuzoi si të korruptuar, premtoi se ka video seksuale kundër tyre me njerëz të qeverisë dhe gjithë marrëzitë e tjera. Më pas vazhdoi sulmi ndaj Sorosit dhe përsëriti kërkesat për sekretarin Blinken që t'i kërkojë ndjesë që e ka shpallur atë hajdut, gruan hajdute, vajzën hajdute dhe djalin hajdut. I vendosur gjithë ky sulm edhe në kontekstin e hetimit ndaj zyrtarit të FBI-s McGonigal, i gjithë objektivi i protestës së sotme mbetet sulmi ndaj SBA-ve dhe perëndimit në tërësi. Eksitimi i Sali Berishës kundër SBA-ve ka shpjegim. Përveç se e kanë turpëruar në pleqëri, atë dhe gruan e tij si hajdut i kanë prerë shpresat që të trashëgoj PD tek fëmijët e vet, pasi dhe ata i ka dizajnuar si hajdut. Në Shqipëri këta janë njerëzit e certifikuar si hajdut nga institucioni më i besueshëm në botë për standardet e demokracisë, Departamenti i Shtetit. Pra ka një shpjegim se Sali Berisha është kaq agresiv dhe kaq i ekzaltuar kundër SBA-ve. Çdo njeri mund të ishte aq i zemëruar po ta turpëronin siç kanë bërë me të. Por ajo që nuk kuptohet është pse Sali Berisha mendon që zemërimi i tij ndaj SBA-ve dhe Britanisë së Madhe është frymëzues për çdo qytetar shqiptar që është i pakënaqur me qeverinë. Pakënaqësia ndaj qeverisë rritet dhe bëhet e dobishme për ndryshim kur ti ke shpresë se në vend të atij që do të heqësh do të vi dikush që e pranon perëndimin dhe është i pakorruptuar. Të bësh protest kundër qeverisë shqiptare dhe të akuzosh më shumë qeverinë e SBA-ve dhe Britaninë e Madhe sesa Edi Ramën dhe të shpresosh pastaj që ti do të përmbysësh qeverinë përcjell në pushtet një hajdut të certifikuar familjarisht, as budallai më i degraduar i foltores nuk e pranon. Përkundrazi, protesta të tilla dëshpërojnë opozitën jo për shkak të numrave apo pasojave, por për shkak të mungesës së shpresës që ato sjellin. Nëse ka një mënyrë që Edi Rama të zhysë në depresion opozitën, është pikërisht ta nxisë të bëjë protesta me Sali Berishën dhe Ilir Metën në tribunë. Kështu së paku do harxhojnë ca para nga ato që kanë vjedhur dhe pas çdo proteste, njerëzit do shtrëngojnë dhëmbët duke kuptuar që mundohen kot me këta dy hajdut. To janë të vetmet protesta në botë që rrisin depresionin e opozitës sa herë bëhen, pasi aq herë u kujton të gjithëve se betejat e tyre po shpërdorohen për hallin e një njeriu kundër perëndimit. Dhe të nisesh për të mundur Edi Ramën dhe të thonë që në fillim do mundim SBA-t dhe Britaninë e Madhe, pastaj atë, natyrisht që të çmendesh dhe sigurt jesh në rregull nga trut, përveç atyre të foltores që nuk kanë tru. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.